Kanë ardhur të rrasë një kronikë dhe në do bletët. Unë kom punu, jam i djersitë, në më sakatojnë ta. Storia transmetohet në të dhe. Mi lazim ku i ki vesh e ty e stajnë, një ojtë ta. Ka me jërë marë, ka me marë ki. Zapajin është, no. Në bërë shikë e më rrë që tash përshkoj të kryqat bori.